Jaku. Jemi në transmetim. Ajo i ngjan minus. Kjo është e vërtet, është një nga zërat absolutisht më të mirë që kemi në Shqipëri e në Kosovë, zë i shkëlqyer. Është një këngëtare që të emocionon sa herë që e dëgjon, duke kënduar këngët e saj, por edhe këngët e artistëve të famshëm. Me ne sot e lumtur jam që kam Flaka Krelanin. Plak, tre prezentator të programit po të presin. Sepse, unë e them hapur që ndeja me të thanë që të du fort, do me thanë, shumë. Të dua shumë të kam gjanë. Kurse unë ndeja me të thanë që duhet me ndoshë seriosisht një duhet me Arbana. Në gjumë me të thanë. Në gjumë ishte një zëm i mrekullueshëm. Shumë. Edhe... Këto furqa! Ne nuk i përballojmë shumë njërë. Duke shikua që një prezentues e shkëlqyer edhe kishëm një vokal të zeqe. Me pranojmë këtë. E shikon. Po të lëmë në dorë të saj për intervistën. Mendoj që ke shtutuar se ndryshe të se. Është Flaka Krelani intervistuar nga Arban. Ok, Flaka. Mirë se vjen tek Edil, për para si të fillojmë intervistën, në duaj që të ndajmë së bashku edhe me shikuesi disa nga momentet më kulminante, momentet kyçe të karierës të ndesë si këngëtare deri tani. Shohim bashkë. Ju përshëndes së pari Gjakove në timet ku që ju duar shumë! Dhe 5 edhe video në saj, Flaka ti e shumë e re, por shumë e re ke filluar të këndosh. Kur ka filluar Flaka të këndoj? Vërtet? Të them drejton, kam lindur artistikisht në Shqipëri, qysh në edicionin e ETV. Kështu që ETV-t kanë qenë, dhe më thë, një eksperiencë e imja shumë e bukur, pasi që isha shumë e re, kisha vetëm 15 vjetë. Dhe po performoja në disa skena që i kam pasur ndër dikur, edhe po, vazhdojnë kjo ndër të bët realitet edhe më... Do me thënë, për para e të vetis ke kënduar asë gjikundi asë njëherë? Jo, kam kënduar, do me thënë, qysh kam qene vogël në për koncertet të ndryshme që jam bajtur në Gjakovë, si do mos, si mirë po dhe koncertet tjera në Kosovë, mirë po ajo që filloj me të vërtet, Flaka e vërtet, do me thënë, filloj qysh në jetet e së premtës, kështu që qysh atjerë filloha të këndoj me të vërtet. Dhe faktikisht, a është kjo një mënyrë shumë e mirë për të lançuar në trek duke marë pjesë në një konkurs talentet shtëreja, si që ka qënë ethet e së premtes më broma, ka qënë e tilë për ty? Pa tjetër që po, sepse muzikën live gjithmonë e konsideroj si numër një për ata këngëtarë të cilët dëshirojnë të jenë vërtet këngëtarë dhe të paraqesin virtytet e tyre si artistikisht, do më thënë, dhe si me vokalin e tyre. Kështu që të them të drejtën që ethet ishin gjëja që të them më kulminante dhe më e mira që të paraqitem me të vërtetë, sepse normalisht duke kënduar live shprej gjitha emocionet që i ke në shpirt dhe interpreton të publiku në mënyrë sa më reale. Dhe ajo të bënd të ndije shumë më mirë, sepse, okej, une dhe respektoj edhe këndimin playback, mirë po ajo normalisht që ti largon disa nga virtytet që i ke me të vërtetë.
Shushan... Nuk do ta kisha thënë kur, por sot unë e kam kuptuar se sa e vështirë është të këndosh live. Dhe sa shumë keq del stonon kur këndon. Në Efe, ke qenë përpara profesorëve të cilët kanë gjykuar interpretimin tënd, por më pas edhe të kanë ndihmuar se si ti të bësh një artist e kompletuar, flas shoqërimi me piano. Domethënë ti këndon perfekt live. Kjo gjë është e lindur apo e mësuar? Kjo gjë mund të them që është e lindur në një farë mënyrë, mirëpo nëse nuk e ndihmon dhe nëse nuk realizon ashtu siç duhet dhe nëse nuk punon mbi gjitha, atëherë nuk ka se si të shihet. Kështu që unë isha, do më dhe në krau i midjat gjithmonë ishin profesorët si mund t'i përmendë, sepse i avlen të përmendën të madhin Adi Krasta. Profesor Adi? Jo, profesor, jo, prezentues, në bëllova me prezentues. Kështu që regjisorën e madhë Pali Kuke, Alfred Kacinari, Shpëtim Saraci, Zerina Kuke, do më dhe në gjithë këta ishin profesorët e mi të shkëllqyër që po filloja një karierë me ta dhe isha në duar të sigur ta. Kështu që ata më ndimuan që të jem me të vërtet shumë bindë se kur dalë në skenë, sepse ajo është gjëja më kryesore që ti esh me vetëbesim të plotë dhe që të regosh publiku sa din. Dhe çfarë ndodh? Ti evidentohesh. Je një vajzë e talentuar që këndon shumë bukur këngët e të tjerëve, por vjen momenti që ti duhet paraqitesh me këngë të tuat. Si nisi pastaj kjo tjetër fazë e karrierës? Një vit kam pasur pauzë, them drejtën sepse ishte pak a shumë një vështirësi që të gjeje me këngë të punosh, startimi, domethënë të jesh domethënë tash si një këngëtare me coverat e tu personal. Kështu që unë zgjodha bashkëpunimin me Ilir Osmanin, që do të jetë normalisht bashkëpunim edhe më i tutjeshëm, sepse më ka ndihmuar rreth stilit tim dhe ai ka qenë një kompozitor që më ka kuptuar, domethënë, dhe të them të drejtën ishte pak e vështirë duke marrë parasysh që po filloja me një muzikë që shumë kohë më parë nuk ishte dëgjuar në tregun shqiptar. Mirë po, më dha përkraje shumë të madhe dhe më tha që se ti vazhdo në të paracitesh në mënyrën originale, atjerë gjithë njerës do fokusuan të këti dhe kështu ndodhe. Kështu që jam shumë e lumëtër që po kam sukses me një zhanër të muzikës që të them të drejten nuk është dëgjuar si që thash, mirë po, po vazhdo në tjetë sukses i madhe dhe falimderoj shumë publikun që më ka përkrajë, sepse zhja kërësera. Unë gjithmonë është se si jetojnë këngëtarët në Shqipëri, ku i marrin të ardhurat? Dhe të lutem Aljo që ta bëj këtë pyetje direkte. Ku i merr të ardhurat me artin tënd, Flaka? Të them të drejtën, banka ime është familja. Ajo më ka ndihmuar, familja më ka ndihmuar, domethënë në gjitha realizimet e videoklipeve, këngëve, sepse duke marrë parasysh me muzikën që bëj, unë nuk fitohet shumë. Duhet të fillosh një muzikë tjetër të cilët gjithë e dinë, për të fituar diçka më të madhe, kështu që unë po të them se ti nuk do të dëshiroj që të bije në këtë kompromis, të bëj një muzikë që ty nuk të pëlqen dhe nuk të duket me vlera për të fituar më shumë para. Të them të drejtën, më mirë të dal rall, domethënë e mirë në mënyrë shumë reale siç jam, sesa të dal shumë shpesh dhe të konsumohem shumë, të mbupim vlerat gradualisht dhe të mos jem vetvetja. Ti për studion për? Unë jam në shkollën e mesme, në vitin e fundit të shkollës muzikës. Jam në shkollën e muzikës. Po, në Prishtinë. Si kalon të djelat, Flaka, normalisht? Të djelat, qofse nuk më besoni, ju shikoj juve çdo të djel. Nga shikon? Po, pa tjetër, sepse është një ditë. është një ditë pushime dhe kam dëshirë ta realizoj ashtu si që kam dëshirë dhe si që kam mundësi dhe do të thotë të gjej vetën në këtë emision duke parë show, them, shumë të ndryshëm që i realizoni dhe shumë komplimente. Është me të vërtetë një emision shumë i shkëlqyer. Unë me Flakën kam ndarë një moment shumë të rëndësishëm të jetës së saj, një moment shumë të rëndësishëm të jetës së gjithë shqiptarëve këtu në Shqipëri dhe në Kosovë. Ne bashkë kemi qenë në një ditë të ftohtë, shumë të ftohtë dimri, në sheshin Skënderbej duke festuar pavarësinë e Kosovës. Si e ke përjetuar ti atë moment? Them të drejtën, sidomos Kosova, sidomos që duhet atë se ki Gjakova, më kam munguar në ditë shumë, njerëzakonisht shumë. Mirë po, kisha një ngrohtësi, them shumë të madhe, sidomos në mediumin Top Channel, që gjithmonë më keni përkraje dhe po vazhdoni të arrinja të shumë faleminderit. Do më thënë, nuk më mungon të asë gjë, sepse kisha ngrohtësi në gjithë të shoqërisë,
disa këngëtarëve që ishin aty dhe po e festonin këtë së bashku me mua, se që isha vetmja kosovare. Ishte një moment jashtëzakonisht i bukur, sepse gjithë jetonim me atë se kur do bëhet Kosova pavarësi, ajo më duket që u realizua hapë mbyllësyt, kështu që ishte një gjë e shkëlqyer. Për të rikthyer sërish tek muzika. Në një këndvështrim tëndin, si të duket muzika që po bëhet aktualisht në Shqipëri dhe në Kosovë? Ti a blen disje të artistëve shqiptarë, shkon në dyqan për blerë si ditë tyre? Është një pyetje pak e vështirë. Shkoj blej disje të atyre këngëtarëve që kanë kënduar deri tek vitet 99. Sepse me të vërtetë kanë qenë këngëtar, kanë qenë me tiparet e tyre të shkëlqyera artistike. Mirëpo më nuk e bëj fatkeqësisht, sepse të them drejtën është një muzikë që po na shoqëron në fakt një muzikë që jo shumë pëlqehet dhe është problem sepse njerëzit mendojnë që është muzikë e mirëfillte dhe duhet të dëgjuar patjetër, mirëpo unë e them gjithmonë këtë dhe do ta them që ne këngëtarët si do ta edukojmë publikun ashtu dhe ata do mësohen muzikën që ne e bëjmë. Kështu që blej disje të këngëtarëve shqiptar, mirëpo më rrasi që e kam bërë më përpara. Ti mendon që është publiku ai i cili duhet të edukohet nga këngëtarët dhe jo këngëtarët edukohen nga publiku. Ti mendon që drejtën që ne këngëtarët e dim se si realizohet muzika, e dim si duhet kënduar dhe nga ana tjetër publiku është ata të cilët punojnë, do shta kanë orë të pune, kanë bëjnë gjërat e tjera dhe nuk janë artist dhe ata që se hapin një kanal dhe shohin për shembull një muzikë komerciale thonë okay, mirë, e lezeshme, mirë po nëse shohë një muzikë tjetër që është ndoshta klasike, ndoshta një muzikë shumë më mirëfillt, atëherë nuk do të di se cila është e vërteta muzika e vërtet, se cila duhet ta dëgjojmë. Kështu që un po them se normalisht që ne artistët jemi ata të cilët duhet ta edukojmë publikun dhe të paraqitemi shumë original dhe me tipare të shkëlqyera. Aktualisht Flaka ti je zën me shkollën dhe projektet e tua cilat janë? Të them të drejtën kam një projekt, mirëpo kam dëshirë t'alë pakajshmë surprizë. Oh, këtu s'ka surpriza. Këtu të regohen dhe zbulohen. Po realizoj një këngë të re, të cilët titullin ja kam vënë, them të drejten, titullot Shpirti. Mirë po, është e kompozuar nga grupi Na, e masterizuar nga Ili Ros Mani, dhe orkestruar nga Vlloi, me cili ka një vesh të shkëlqyer. A ka njerëz tjerë në familjen tënde që janë të interesuar për muzikën, që kanë talent? Mami im qysh e vogël ka kënduar, domethënë ka një zë shumë të lezetshëm. Edhe motra ime, të them të drejta, di ti mbaj zërat e dy që është shumë e vështirë. Dhe shumë shpesh më shoqëron, Çndresa, e përshëndes. Edhe që vllau gjithmonë mirët me idejat, domethënë si të masterizohet kënga, çfarë stili të realizohet, mikse me çka, kështu që kam një përkraje totale të familjes. Dhe jam shumë krenare për këtë. Domethënë do jetë kjo kënga e re që do të dalë? Po, do të dalë, shpresoj që me një videoklip, sepse tash më dihet. Videot, ideja është e jotja Flaka apo janë të njerëzve producentëve me të cilët i bashkëpunon? Ky video fundit është bërë nga Intermedia Company, e cila më ka ndihmuar shumë në realizimin e ideve të mia, sepse është vështirë që ta kuptosh botën e një këngëtari dhe ata janë zhytur shumë lehtë tek unë dhe i falenderoj shumë. Okej. Okay. Unë jam shumë e lumtur që të kishim këtu sot. Shumë faleminderit gjithashtu. E di që ti tani do ta ndurosh shumë emocion me një interpretim të shkëlqyer. Patjetër. Jo më kot kolegët e mi e krahasuan vokalin e Flakës me Minën, këtë gjë e kanë bërë edhe shumë të tjerë. Ajo do të na dhurojë sot një këngë të Minës, ne le të shkojmë pranë maestrut. Ja, dashur. Është një këngë e famshme e këngëtares italiane Mina, e cila titullohet Ancora. Unë jam e bindur që ne do duam ta dëgjojmë Flakën akoma. Patjetër, këtë këngë kisha të pasur dëshirë t'ia kushtoj krahut tim të djathtë që nuk ka rezistuar asnjëherë të më ndihmoj, Adi Krastës. Oh, kënga i dedikohet Adi Krastës. Shumë mirë. E meriton plotësisht. Është në ato momente kur dua të them ancora, ancora. Ancora. Kjo është këngë që të nxjerr gur çakmaku e dashur. Është këngë, një nga këngët më të vështira që praktikisht është kënduar nga shumë pak vet. Është pjesa që do duhet ta prezantoj Arbana, për cilën un kam absolutisht dashuri dhe respekt madh, po kur vjen puna ke Flaka,
Vjen vet. Ndërkohë që po e shija atje për mënyrën se si i arrin gjërat kjo vajzë, për cilësinë e zërit që ka. Unë mendoj që ethet, duke qenë në fakt një program që kanë të bëjnë me zërat të tillë, kanë patur fatin të bëjnë. Unë mund të konstatoj që zonja dhe zotrinj, Flaka Krerani është një nga zërat më të mirë shqiptar të ekziston. Mirë, a u kënaqe disa? Shumë, me të vërtet, jashtëzakonisht shumë. Është për ty, këngët e vështira janë sfidë apo... Është sfidë, mund të them që janë gjëra, gjëja më bukur. Shiko, e pyet e ti këtë për të dashurin? Jo, sepse nuk folëm për tila gjëra. Po mirë, po mirë. Edhe sepse kam pak shoqem, edhe sepse më bëri komplimenta. Ka u zbutet, e? Ishte një kështu rast tipik korruptiv. Më tha që këndova mirë. Ti ke zhut më reprodushëm i ku puna e të dashurit. Po mirë, shkolla, i dashuri, familja, gjitha janë okej? Gjitha okej, për posë dashurit, s'kam akoma. Atë gjitha janë okej, për posë të dashurit s'ke akoma. Si do t'ishte aji njeriu që ti do kishe që kushte duhet plotsoj? Nuk e di, nuk e kam se di, do shta kushte janë shumë të them, sepse nuk jam ndër ato që them të jetë këshu, të jetë ashtu, si që ka falë zoti o vla. O vla, o vla, o vla. Kudo që t'jeni si ju ka falë zoti, ajde një takojnë i këtë vajzë. Sepse është duke që ja vlenë. Shiko, Arbana, shkojmë ne në qëndër që të marri vajza gjithë knajsin nga publiku dhe pastaj të japim një... Do vish prap? Pa tjetër. Na je fjallën? Ju ja fjallën. Bile, do vish prap në vit të ri? Po, pa tjetër që fëse për bënjë vëftesën. A të vëftesën që dani? Maestro Gjoni, në që fëse Flaka vjen në vit të ri, do t'i bëjmë një kompleks me tre këngë të më dha që të tregoj erë se sa të rënda i ka ato fuqit e zërit. Me pes. Mirë, jemi afër fundit, shkojmë në qëndër, duar të rukitja është e gjitha për të. Ne do të takojme vetëm pas pak, tani do të kemi një hapsirë të shkurtër dedikuar një mesajji promocional, ende nuk kemi nëzirë edhe rezultatet e zgjedhjes me Kane Obama brënda studios, shumë interesante. Edhe shumë të rëndësishme. Shumë të rëndësishme, vendot, ne jemi si Missouri, ose si, nuk e di, Ohio, ose New Hampshire. Në qofë se ne shkojmë nga njëra anë, Amerika shkojmë nga ta anë. Kështu që ndroni me ne, do të ritakojme vetëm pas pak të këtë djelë.